Borici u lind në Shkodër më 20 dhjetor të vitit 1825. Si pas shënimeve të tatit, Dauti pasi mbaroi shkollën fillore, fëmirin e kaloi pranë familjes. Në vitin 1839, ishte filluar të mësonte arabishten dhe të merrte mësime teologjie nga myderizet e mirë njohur të medreses të qafës, institucioni themeluar nga Mehmet Pash Plaku Bushatliu. Pas i shërben si imam i xhamisë së Draçinit, pas 2 vjetësh, në vitin 1850, niset për në Stambol dhe më 21 tetor, po të këti viti, regjistrohet në medresen Çifte Bash Kurshun, një nga medreset e Fatih Sultan Mehmeti të dy. Gjatë studimeve, a i bënde takimet të shumta me bashkatdhetar, si edhe kryen dhe porosi për të siguruar libra të ndryshëm nga krye qyteti Osman në vendilindjen e ti. Një dëshmi të tillë na jep ai vetë kur kujton se si në qershorin e vitit 1850, u takua 3 herë me Mustafa Pashën, që ndodhej në Stambol. Te ky student i ri, ish sundimtari i Shkodrës në një moshë të thyer dhe me eksperiencë të madhe jete, si dhe me një formim kulturor serioz, gjente një bashkëbizedues aq interesante të përgatitur, sa që i propozoi që t'i jepte mësime private gjuhe dhe besimi të birit të tij, Rizabeut, në një kohë që në krye qytetin Osman nuk mungonin pedagog të shquar. Pasi mbaroi studimet në Stambol dhe u kthye në vendlindje, filloi karrierën e mësuesisë në shkollën Rushdie në Pazar të Vjetër, që ishte hapur në vitin 1858. Brenda një kohe të shkurtër, ai ka arritur të bëj emër për përgatitjen profesionale dhe rezultatet në përparimin e nxënësve, saqë në shkresën 14 tetor 1863 ai merr lavdërime nga Ministria e Arsimit. Nga korrespondenca e tij shkollore nxirret që ai më 1870 ishte inspektor i arsimit fillor për prefekturën e Shkodrës, detyrë që e kishte filluar më 1869. Kësaj detyre ai u përkushtua me ndërgjegje të lartë, me dëshirën e mirë që drita e arsimit të përhapej edhe në skajet më të largët atë vendit. Këtë na e konfirmon edhe propozimi i paraqitur në Ministrinë përkatëse për hapje shkollash të reja në nën prefekturat Peqin, Kavaj, Durrës, Kruj dhe Ulqin. Në sajt të shkallës së lartë të kredibilitetit profesional, Ministria i aprovoi propozimin dhe ati i sugjeroj të përcaktonte numurin e lokaleve të reja, atyre të riparueshme dhe shpenzimet e nevojshme, madje i kërkohej edhe çfarë parashikonte për rrogat e mësuesve dhe mënyrën e përgatitjes së kuadrove të reja. Në një telegram që i dërgon atij Ministria e Arsimit më 4 dhjetor të vitit 1879, i kumton se ishte caktuar të shkonte për të kontrolluar disa shkolla fillore në rrethet e Stambollit dhe për të raportuar rreth nevojave të reformimit të tyre. Duke ja njohur përgatitjet dhe aftësitë, administrata osmane në fillim e caktoi të drejtonte një shkollë vajzash në Stambol dhe pastaj inspektor shkolle në Anadol. Larg familjes e Mëmëdheut, pas vdekjes së të shoqes dhe hartimit të një peticioni të një përfaqësie nga Shkodra, ai u kthye në vendlindje duke vazhduar karrierën në arsim. Më 15 qershor të vitit 1878, 2 ditë pas hapjes së Kongresit të Berlinit, u zhvillua një manifestim i fuqishëm në Pazar të Vjetër në oborrin e bibliotekës, pranë medreses, dhe mes një entuziazmi mbar popullor, u lezua peticioni i dërguar Kongresit të Berlinit në shenjë proteste. Sigurisht, ndër nismëtarët e këtij telegrami ka qenë edhe Daut Borici, në nënshkrimi i të cilit është ndër të parët e 380 firmëtarëve të këtij memorandumi, që ju dërgua Kongresit më 16 qershor, jo vetëm në emër të Shkodrës, por edhe të viseve e qyteteve të Shqipërisë veriore e të mesme. Në mes të tjerave theksohej kombi shqiptar, qoftë musliman, qoftë katolik, krejt ndryshe për nga raca dhe nga feja nga ato të slavëve, është i vendosur të mbroj atë dheun kundër çdo coptimi toksor, dhe mëtej, lutemi të mbroni tërsin ton kombëtare toksore e të na kurseni konfliktet shkatërrimtare që do të shpërthejnë.
Daud Boriqi, ndonë se nën punës i rangut e lartë në administratën lokale osmane, jo vetëm i bëri ballë çdo presioni, por edhe ju priu të tjerëve duke u vënë në shërbim të çështjes kombëtare. Më 11 korrik të vitit 1878, u krijua dega e shkodrës e lidhjes së Prizrenit, e quajtur edhe Komiteti Ndërkrahinor, i përbër prej 20 vetash, me në krye Daud Boriqin. Dega e re e porca krijuar, kaloi nga fjalët në vepra, nga solidarizimi politik me vendimet e lidhjes në organizimin e shpejtë të njësive vullnetare të armatosura. 2 vjet pasi doli në pension, pikërisht më 2 nëntor të vitit 1896, Daud Boriqi ndroi jetë dhe u varos në varrezat e xhamisë Lugushesmes. Një profil tjetër i Daud Boriqit, jo më pak i rëndësishëm, është edhe ai i gjuhëtarit e krijuesit të teksteve shkollore. Kontributi i tij në lëmin e arsimit nuk u reduktua vetëm në kuadrin e veprimtarisë legale në atë sektor. Ashtu siç thuhet në historinë e Shqipërisë, kleriku patriot musliman Daud Boriqi botoi më 1869 në Stamboll një abetare të gjuhës shqipe, e cila duke përdorur alfabetin arab, përpiqej të fitonte për çështjen kombëtare shtresën e gjerë të popullatës muslimane, pa rënë në sy të cenzurës. Pikërisht, Daud Boriqi botoi abetaren turqisht shqip në themel të një alfabeti të hartuar prej tij me shkronja arabe. Ai ka hartuar gjithashtu edhe fjalorin turqisht shqip, dorëshkrimi i të cilit ruhet në arkivin e shtetit. Përveç këtyre, ai la dorëshkrim një autobiografi dhe 2 ditar, njëri i vitit 1844-1850, tjetri i vitit 1893-1895. Daud Efendi Boriqi ishte jo vetëm një dietar i shquar islam, por edhe një nga patriotët më të shquar të rilindjes tonë kombëtare. Ai shquhet për përkushtimin e tij në fushën e arsimit dhe të edukimit.